Sepse ti, unë jam antar i Komisionit Reformës Zgjedhore. Komisioni Reformës Zgjedhore, ta them unë. Komisioni Reformës Zgjedhore thirret në mirëkuptim të dy bashkëkryetarëve. Dy bashkëkryetarët nuk e thirrën në Komisionin Reformës Zgjedhore. Nuk shqyrtuan as kërkesën e diasporës, as pretendimet e deputetëve të Komisionit Reformës Zgjedhore. Dhe pastaj u mor një vendim në Kuvendin e Shqipërisë duke thënë për shkak të pamundësisë kohore dhe të problematikës së madhe që ka, po lëm po të njëjtin njerëz të bëjnë po të njëjtin gjë. Do të njëjtin brum do gatuan, kjo është e padiskutuar. Po, dhe sot një nga bashkëkryetarët fletën edhe për votën e diasporës që edhe njërë, e kishin lënë ajo, në rres. Un po edhe një herë po e them, nuk kam asgjë, kam respekt maksimal sepse unë nuk kam të drejtë gjykoj aftësinë e kërkuit. Por ajo që po them, është e rëndësishme. Majoranca të ketë vendin e vet dhe opozita të ketë vendin e vet. Nuk është as partia me vul, as partia pa vul. Është pozita dhe opozita. Pozita dhe opozita duhet të kenë ose bashkëkryetar ose konsensus plot në miratimin e reformës zgjedhore. Se çdo veprim i njarëshëm do të çojë tek rezultati që ndodhi në vitin 2020, kur u bën heqja e këtyre koalicioneve. Mund të çojë në një politikë tjetër që diskutohet më të madhe sot, ide e primit. Ka sot sa duash në politikën shqiptare, thon partitë vogla ato, ore ti hapun votat, mjafton fitoj një 5-6 mandate, po ta jap primin ty sepse asnjëherë s'kam pas dhe s'do kem ëndër që do fitoj. Ne ju besoni se ky është vetëm një diskutim apo ka opsion dhe që është opsion se është alternativë. Është një debat, në rreshtat e kompromisit. Është një debat i hapur. Unë uroj dhe shpresoj që kolegët e mi dhe unë bashkë, që kemi anatemuara të grupë që ishte në Kuvendin e Shqipërisë, ku ne në mënyrë idiote lam mandate dhe bëri kompromise me Ramën, duke ndryshuar... Ata që sot i etiketoni si korporata? Që etiketoni mos këthejme në korporat vetë. Këtë nuk duhet të bëjmë. Të paktën në një raport të drejt me votusi që në kanë sjell, dhe unë kam një gjë që po e them këtu fare troqë. Të gjitha ta që kanë dalë në logon e Partisë Demokratike, Aleanca për Ndryshim, duhet shikon që janë shumë herë më të vegjel, dhe shumë herë më pavlerë se sa populli opozitar dhe interesat e Shqipërisë. Në qoftë se nuk do ta kuptojnë këtë, asnjëherë dhe unë pastaj do vite dhe unë te përfundimi i Raldit që nuk ndërtojmë dot asnjë gjë. Se jemi bër do shumë komandant, po çështja sa ushtar janë mbrapa. Shumë komandant që s'dim se ç'a drejtojnë më. Komandant pa ushtri, zoti Evangjeli.